E para komunës së Gjakovës, Mimoza Kusari Lila ka zhvilluar një takim me banorët e komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian, të cilët jetojnë në paralagjën e qytetit në Brëkoc. Gjatë bashkëbisedimit me qytetarët, kryetarja Kusari Lila foli për brengat kryesore të tyre, si që janë strehimi, punësimi, shkollimi e të tjera, dërsa u dha detale për projekte që komuna ka realizuar deri me tani, si dhe për planet e ide që pritën të realizohen në të ardhmen. Në kuadrë të planifikimit gjithsesht ngritjes qashtjeve, temave, problemeve të komunitetit e dini se pran kuvendit komunal, është Komisioni Komunal për Integrim, gjithashtu edhe Komisioni i Komuniteteve. Si në kuadrë të Komisionit Komunal për Integrim planifikohen për pjesën e mbetur të vitit dhe 6 takime të regullta pas 5 tjerave që janë mbajtë. Gjithashtu, do të bëhë shqyrtimi 25 kërkesave për akomodim, banim me qira, 35 kërkesa për asistencë sociale, 35 kërkesa për pakodimri, do të të shtukojnë paket, 5 kërkesa për medikamente dhe trajtim mjekësor, 8 kërkesa për orëndisht të pijake, 15 kërkesa për themelim planit biznesit, 25 kërkesa për punësim në qendra rajonalit punësimit, 2 kërkesa për renovimër i ndërtim. Për afërsisht, në këtë periud kohore, gjithësisht deri më tash, në komunën e Gjakovës ka qenë në proces dhe planifikohet që të bëtë riadhësimi 200 personave. Për programin e kthimit personave të zhvendosur, komuna Gjakovës tashmë ka një rol aktiv edhe me UNHCR-in, me Ministrinë e Kthimit dhe zyren e komuniteteve, si një form e pregaditjes familjeve të cilat kanë shprej dëshiren të kthehen nga Malizi dhe të jetojnë në komunën e Gjakovës, natyrisht ish banor të komunës Gjakovës, por gjithashtu edhe krijimin e kushteve që momentin e kthimit të vinë në mjedise të cilat janë përshtatshme për vazhdimin e jetës. Duke fokusuar tek strehimi si njëri prej problemeve kryesore të kësaj lagje, Kusari Lila tha se komuna është duke interesuar të eliminojë vendbanimet jo formale që ende ekzistojnë në këtë lagje, duke bërë një zgjidhje të përhershme të gjithë banorëve. E qytetarët shtruan shumë pyetje duke shprehur edhe brenga të tyre të tjera. Na kujtohet ju se unë e vetëm, ma tjetër kështu, ai tjetër ashtu, do më thonë apo kshyim vetëm çshmorrit. Nuk e kemi në asukë që tha, por a forësi unë, foli Aslani tha, jo komune me dhasa, jo e palasa. Nuk po më pyti dhasa ose palasa. O është në pyti, dhe me në hejt, as dhe me në hejt, dy fjerë. Ko tjetër? Dhe me në hejt, ka të kërëzën, as dhe me në hejt. Unë e vetë këtë mbëti e më një kërëtari. Unë dirë. E më dy dhonë për jetoj. Unë dirë në po. Kemi qef me di, vendosin një herë për gjithmonë, rase e kitë drejtë në dorë, vendosin një herë për gjithmonë. Rase jo, me së namoj, në ngërë asë në jasë nëkët. Ju përshnë lutë, këtonë me që të ndrinë. Përveqë, dhe më thonë, kërë vjena jone kërësoja që e vendosët, që vëtë jo në lipim drita, lipim zhavora, lipim asfaltime, lipim shullime, lipim ato, lipim të, kur në nuk kemi gadim, ku kemi kryt, apo trupin. Unë jam një për e thive që e kom të blene, unë ki të banese në disë qëndërës. Në atë kuj kushti gotin 100.000 markë. Edhe ta është 34.000, ata e në pare, se që sëtë njërë, kemi ka rritëm në. Edhe ta është jemi i donë që edhe më blo, që këmë blo në aty, jemi donë me to, kjo punë e vetëm punë në teme, edhe e këmë rrugë në standartin për për jetë. E ta është, i përshë në lutë që me në kalëzu, edhe më në po me shetë që kjo është mi ka mërzu, që kjo s'ka mërzu, ta di ku shka mërzu, edhe ku kemi në që. Në në shkojmë që të ku, në djenë edhe kush dhe, veç dhe është me Në për të garzojnë për bora, në aty ku nuk shkohat, në nuk shkohin. E kemi shëtë e Galicia poshtë, aty është mirë, së kërë me ponë shkët e honës që i zëtë e sërë vite. Aty s'ka në thënje se ka me shku në shkohë, apo me dorë ditë. E kemi së du me shkumbim kastratë, zëtë në shkumbim kastratën, e kemi qurë e këtë ankesën, e kemi qurë duke atje këto kërkesët. Në ka këti përgjegje, të më thënë që s'mëjnë më bërë kërgjohë me kumëzë e betonit, vetëm shavarë, po e shavarë me që 2 vjetë, që 5-6 vjetë. A në ka premtu që para një mujë të asjesë, më bërë 6 mujë, 7 mujë, s'ka përgjohë. Unë e quna me të zoje, faktikisht të kazën e di bërë, që e jo në këto Jakova që në të përtu lumi e të këta, po faktikisht nuk kanë... Mjetë.
nuk kanë edhe njete, edhe plus nuk janë diplomu, nuk kanë diploma. Zanatin e di... Sa certifikatë, zanatë? Po, certifikatën e zanatë, diploma se kanë. Atër e nuk mund të marrë me apliku shama të rejë. Se qeverit e jashtë, organizatet e jashtë në lypin dokumentacionës që është i certifikum dhe diplomë. Që aty është problemi asta. Tash, kisha me cek, është puna qeshtës lëtës, për më përkosë. Faktik është në tri rrugë, si që në bome, është infrastruktura. Infrastruktura. Është edhe ande në rrugë aminatore. Ku punin e me kamashëronca, është të nëjshme të të orë me koska dhe me kurse ka në, kurse ka në, këtë në në kështë. Oshtë, si darësh për të kërë të burë, në loqë, në kime të allë loqë. Me kërë në loqë, të një jajë. Ta është bëllën se këmë bëhon me kofi. Ka më shëronë se është të nëjshme të ndërtume, rruga dhe asfalti dhe të të orë, fakti kështë ka në, në kështë të ndërtume. Polit Shpring, këtë rrugën të që është e din që i lirë dy shtetë dhe shpecija o shumë e morë. Zakonisht mi të vini po dy tyrat të në qendrë dhe kanë shumë preventiv herë këtë tunën e atonë. Na kena vendos dy shahja, po që shoferat që është janë në Kosovë bijet, nuk është që ka i respektojnë qatë shumë. Kemi pasë edhe probleme tjera me të lisë që kanë gudit, apo kemi pasë aksidente që kanë dohë. Po më shadesh këtë e më ditë, a në ashtroni policë të shtirë, apo pështrojnë vetë. Apo në lejoni pështru policë të shtirë vetë, apo në lejoni lësë këmë të dhe të e bojmë na të adim që mos të kemi aksidente, kemi pasë ma jërët aksidente, kina padin njerës nuk ka pasë ku fare efekti, edhe pse kina që padin dherë në gjithotë, kur gjojë që të mija është dëmdu, dherë ka vazhdu prapë, edhe 120 orë tjera ose 110, që shumë ka te ka ti të ufilë për e shqipërisë. Që është një problematikë që na duhet me cekë. Pedim që e shpia të bekim si burta, ku na e ka jetojmë qëtu. Sa pëjtojmë qëtu, bile më së ta dole dhe asidinë tjera. Për mu, tash ishin konë, një ishit konë të zhvendosën, i kishit pas shpia tjera, edhe këtu ishkon të ju mbaru rruga, me më pas vetë mu, ose me më pas vetë për vullnetit tem. Tash me dhunë të sende, nuk bo nëse me zorë, ato dhëtë me pritë. Po mu, shumë po më vjen keq që djali ri, elekuent, edhe ki mundësimi për cilë dhe për cilë dhe për thush, ti ki thonë, pi bon për tjerës, pi bon për ne, ajo po më masi se qashtja e angazhimit, se fakti vete cila komunë ju ka përgjigje para për debat me komunitetet, qëta shma tha, nuk e dita une. Krejt komunat... Unë e për të regoj diçka, kom i kërku kërkesat e protokollume edhe kom i kërku përgjësi për zyres komuniteteve pëse s'ka pas përgjigje se koordinim. Gjatë bashkëbisedimit me kryetarin Mimoza Kusari Lila, banorët e komuniteteve të Brëkocit u shprehen se kanë besim të plot që problemet të tyre do të zgjidhen së shpejti, ashtu si që janë gjetur zgjidhje për problemet e komuniteteve në lokacionet të tjera të komunës së Gjakovës.